Mirëmëngjesi shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se marrëdhëniet ekonomike ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë janë forcuar më shumë se ndonjëherë më parë. Në një postim në rrjetin social Facebook, ai ka thënë se me hapjen e dy zyrave doganore të Kosovës në Durrës dhe Porto Romano, Kosova ka fituar qasje në det, prej së cilës kanë përfituar bizneset dhe ekonomia vendore. Një nga projektet më të rëndësishme mbarkombëtare, Kurti e ka quajtur marrëveshjen për ndërtimin e hekurudhës Prishtinë-Durrës. Sipas tij, ajo do të jetë infrastruktura radhës fizike që përgjigjet vullnetit, dëshirës dhe nevojës për të qenë më afër. Ndërkohë theksoi se hapja e korridoreve ajrore me Republikën e Shqipërisë e afron Kosovën me vendet e tjera. E ndërkohë themeluesja e fondit për të drejtën humanitare Nataša Kandić ka reaguar pasi presidenti serb Aleksandar Vučić mandatoi ish-ministrin serb të mbrojtjes Miloš Vučević për formimin e qeverisë së re serbe. Kandić në platformën X thot se Vučević para se të bëj kryeministër duhet të tregoj vend varrimin e trupave të Rukije dhe Feris Krasniqit të vrarë nga pjestaret e ushtrisë së Jugoslavis me datë 27 mars të vitit 1999 në fshatin Sushic. Shefi grupi parlamentar të Aleansës për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, ka thënë se duhet të ndryshoj vendimi për barnatorët që punojnë në numër të kufizuar të djelën në kryeqytet. Ai tha se vendimi aktual është skandalos dhe duhet të revokohet, pasi po i atakon pensionistët dhe të moshuarit. Stafi i Universitetit Isa Bëlitini në Mitrovicë është në kërkim të vazhdueshëm të bashkëpunimit me partnerët ndërkombëtar me qëllim të hulumtimit të metodave të reja shkencore dhe zhvillimit të industrisë ushqimore edhe në vendin tonë. Studentët e Fakultetit të Teknologjisë Ushqimore praktikojnë analizat rëndësishme të sigurisë dhe përmbajtjes së ushqimit. Laboratoret e Universitetit Isa Bëlitini në Mitrovicë tashmë janë të pajisura me aparatur të sofistikuar, që janë të njëjta me ato të instituteve dhe industrive ushqimore të avancuara vendore, dhe kjo është një mundësi e mirë për studentët që të arrijnë kualifikim të plot, praktik dhe teorik. Jemi të pajisur me aparatura që bëjnë analizimin me aparatura të kohës për produkte të ndryshme ushqimore. Produkte me rëndësi edhe që ju ka kushtu specifikisht rëndësi e veçantë janë produktet nga industria e qumshtit, mishit dhe përpunimit të pemve dhe perimeve. Studentët e drejtimit teknologji ushqimore ndeshen me të gjitha mundësit e gabimeve në kontakt me ushqimin, gjatë rrugës që ata po pregaditen, që të jenë të gatshëm për tregun e punës në njërën nga industrit ushqimore vendore. Rastet kur personeli ka simptoma të tilla si kolli, ndonjë grep ose diçka të ngjashme, duhet që të lajmëroj paraprakisht supervizorin e tyre në mënyrë që ai të zëvendësoj atë person sepse ai nuk lejohet kurrëse që gjatë periudhës kur ka simptoma të tilla që të manipuloj me ushqim. Profesioni teknologu të ushqimit është njëri nga më të kërkuarit në vend, për faktin se asnjë industri ushqimore nuk mund të funksionojë pa një profesionist të tillë. Rezultatet preliminare të zgjedhjeve lokale në Turqi tregojnë se sipas të gjitha gjasave, partia më e madhe opozitare shënoi fitore në dy qytetet më të mëdha dhe më të rëndësishme të vendit, ato në Stamboll dhe Ankara. Madje sipas shumë projeksioneve, partia më e madhe opozitare do ta merrë edhe shumicën e përgjithshme të votave. Rezultatet jo përfundimtare të numërimit të votave të hedhura në zgjedhjet lokale të Turqisë tregojnë se dy qytetet më të mëdha dhe më të rëndësishme të vendit, Stambolli dhe Ankara, gjatë 4 viteve të ardhshme do të udhëhiqen nga përfaqësuesit e partisë më të madhe opozitare në vend, Partisë Popullore Republikane apo CHP. Kjo po shihet si goditje e madhe për partinë në pushtet, Partinë për Drejtësi dhe Zhvillim apo AKP, si dhe presidentin turk Recep Tayyip Erdoğan.
Si pas mediumeve turke, pas hapjes së rreth 71% të kutive të votimit. Në Stambol, kryebashkiolku i tanishëm Ekrem Imamoglu ka mbi 50% të votave, ndërso kundështori i tij nga AKP, Murat Kurum, 40.6%. Njëkohësisht, në kryeqytetin Ankara, kandidati i CHP-s, Mensur Javash, ka marrë më shumë se 59% të votave, në krahasim me 32.8% të cilat i mori kandidati i AKP-s, Turgut Altinok. Përveç në Stambol dhe Ankara, CHP po udhëhis në shumicën e qyteteve të mëdha të vendit. Përderisa projeksione tregojnë se kjo parti do të merë shumicën e votave edhe në nivel kombëtar. Nëse këto rezultate qëndrojnë deri në fund, kjo do të jetë hera e parë që CHP merë numrin më të madh të votave në nivel kombëtar që nga viti 1977. Ndërkohë, është njoftuar se në disa vend votime të Turqisë lindore ka pasur incidente të dhunshme, gjatë së cilave janë vrarë 3 dhe janë plagosur së paku 5 persona të tjerë. Sipas zyrtarëve, incidentet janë shkaktuar nga disa parregullsi në listat e kandidatëve lokal. Të nëruar shikues, ishte kjo atëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve, bashkëtakohemi në edicionin orës 9. Faleminderit për vëmendjen, mirëpafshim. We'll be right back.